Ora 10, i gjen studentët jashtë auditoreve të Universitetit Fanoli në Korçë. Pedagogët për të tretën ditë radhazi bojkotojnë leksionet, për numri e tyre që qëndrojnë në protest, është i ulët. Si duket pedagogët janë skeptik, kanë frikë, janë dyshues mes faktit të bojkotojnë, mos bojkotojnë, të protestojnë, mos protestojnë. Më tepër se sa pjesa e vettingut, sepse pedagogët e kanë të deklaruar në një farë mënyrë të ardhurat e tyre, pagën e tyre, në qoftë se do të ishte kjo, nuk besoj se do të ishin në protestë. Frike, intimidimi, të menduari për shumë element që lidhen me familjet, edhe personeli akademik ka në këtë rast pjesën e punës. Pjesëmarrja e vakut vjet re edhe në Universitetin Aleksandër Gjuvani. Edhe pse e kanë firmosur peticionin 60% e stafit akademik, në protest nuk dolën as 10%. Pra nëse nuk ka arritje rroge, atëre ne nuk konsiderohemi si prioritet, si avantaj për shoqërinë, për vendin, siç konsiderohen universitetet në vendet e tjera. Nëse është në krizë universiteti, zoti Rama do t'japi shpjegime pse është në krizë, jo të ushtrojë presion ndaj universiteteve. Të gjithë pedagogët janë pro protestës, sepse kanë firmosur peticionin, pavarësisht nga numrat që lëvizin, gjithë pedagogët janë pro protestës. Bojkoti vazhdon edhe në Gjirokastër e Shkodër, ndërsa pedagogët e Universitetit Ismail Qemali në Vlorë nuk protestojnë për rritjen e pagës.